nga prindërit e ti do të quhej Aleksandr, Aleksandr Kekaj. Ai u lind me 31 maj të vitit 1975 në fshatin Pietrashan të komunës Kastrat. Jo vetëm jeta, por me shumë vdekja shumë e parakoshme dhe e papritur, e bëri personazh të një rrëfimi publik për jetën dhe aktivitetin e tij. Femiria e Aleksandrit, i cili më pas do të njihej nga të gjithë me emrin Alex, ishte e njëjtë me atë të të gjithë bashk moshatarëve të kësaj treve. Diktatura komuniste kishte krijuar varfëri të madhe në fshatin shqiptar, duke sjell vështirësi të shumta në mirërritjen e fëmijëve. Babai Preka dhe nëna Vitoria rritën me vështirësitë e kohës jo vetëm Aleksin, por edhe fëmijët e tjerë të tyre si Arjanin dhe Alfredin. Për te këtyre vështirësive të jetës, Aleksi do të dallohej që në moshë të vogël për ecurinë e mirë në mësime, por edhe shkallëtësinë e tij ndër moshatar. Do të kryente me rezultatet e shkëlqyra shkollën 8-vjeçare dhe vazhdon arsimin e mesëm, të cilin e përfundon me nota mjaft të mira. Duke u përballur që në moshë të re me problemet e mbijetesës së familjes së tij nën regjimin komunist, Alex Kekaj, në moshë shumë të njohur, vetëm 16 vjeçare, vendos të arratiset nga burgu i madh me emrin Shqipëri. Ishte viti 1991, kur ai largohet drejt ish Jugosllavisë. Si për shumë shqiptar, banor të Malësisë së Madhe, edhe ëndra e Aleksit ishin Shtetet e Bashkuara të Amerikës, vendi të lirive dhe të drejtave të njeriu. Fati i keq e deshit që ajtë mos arrinte ta realizonte dëshirën, dhe pasi qëndroi një kohë të konsiderueshme në kampin e Beogradit në Serbi. Aleksin e kthej në Shqipëri, ëndër të cilën Aleksi e realizoi pas viteve 1990. Pasi ka arritur që të vizitoj tokën e premtuar ose Shtetet e Bashkuara të Amerikës 7 herë me radhë, si për çështje pune e biznesi, ashtu edhe si vizitor, kontinent në të cilin Aleksandr Kekaj ka edhe të afërm të ti. Dhesh Kekaj, gjagjaj i Aleksit, risjedh edhe njëherë kujtimet për të, kur mbushet një vit nga ndarja e ti nga kjo jetë. Të gjithë familja Keka ka afërmit fare fisit, dhajar, e kujtoj me dhimjet ma dhe humin e jetës djallit ton, humin e jetës një parakoshme dhe një nërë shumë të të mërshme. Unë jam agja e Aleksit, është rrit një pjesë të jetës ti, është rrit me mua. Aleksi ishte në shkollin zanë së shkilqyshum dhe gjithashtu dhe një jetë një biznesmen një sukses shumë. Një familjar shumë i dashtun me prind dhe me të afërmit e tina. Ai tashma nuk jeton, tek ne betet dhimja, kujtimi i tina. Si për të gjithë shqiptarët, ardhja e sistemit demokratik në Shqipëri do të sillte mundësi edhe për familjen Kekaj në Pietroshan. Kjo familje hapi një aktivitet, firmë ndërtimi, dhe me njëherë Aleksi e kuptoi se përmes punës do të realizonte të gjitha ëndrat e tij për të cilat vendosi edhe jetën në rrezik në vitin 1991. Duke u arratisur nga vendlindja, duke punuar me vendosmëri, me korrektes dhe me cilësi, Aleksi arriti
që brenda një kohë të shkurtër të jap një emër të mirë firmës së ndërtimit dhe të siguroj realizimin e mjaft objekteve dhe veprave të rëndësishme në Malsinë e Madhe dhe veçanërisht në komunën e Kastratit. Janë të shumë të ndërtimet që ai ka marrë për sipër dhe që i realizoj me shumë sukses, ku veçojmë shkollën në fshatin Gradec, një tjetër në Pietroshan, shtroje rrugët në Gashaj, Pietroshan dhe Ivanaj të komunës Kastrat. Të gjitha këto punime dhe vepra janë të standardeve mjaft të larta profesionale, tregues i qartë i përkushtimit në punë të stafit të firmës së ndërtimit të drejtuar nga Aleksander Kekaj. Jeta për çdo individ është një udhtim i pandërprerë, edhe drejt dijes dhe rritjes së gjithanshme si njeri. Nisur nga ky parim, Aleksi do të ndërmerrte një tjetër hap të rëndësishëm në jetën e tij. Për rrethana të ndryshme, kryesisht për të ndihmuar financiarisht familjen e tij, por edhe për të menaxhuar biznesin, ai nuk kishte mundur të kryente arsimin e lartë në kohë. Për të qenë në lartësinë e duhur, edhe për punën që bënte, Aleksi u regjistrua me kohë të pjeshme në Universitetin Luiz Gurakuqi të Shkodrës në degën histori gjeografi dhe ishte në vitin e 4 pak kohë përpara se ati ti merri jeta. Jeta e njeriu është mjaft komplekse. Tek e njëjta qenie bashkë jetojnë shumë pasione, shumë qëllime, të cilat në etapa të ndryshme individi e ndjen se duhet t'i plotësoj. Mbase as vet Aleksi nuk e kishte menduar se një ditë politika do ta thërriste për të bërë pjesë aktive e saj. Biznesmeni dhe qytetari i mirë, Kekaj më shumë do t'i jepte se sa do t'i merrte politikës. Pikërisht për këtë mund të thuhet se politika kishte nevojë për një individ të tillë dhe jo anasjelltas. Natyrshëm zgjedhja e Aleks Kekës do të ishte në krahun e djath të politikës dhe pikërisht tek Partia Demokristiane. Arsyet mund të jenë të shumta, por pikë së pari duhen kërkuar tek vetë formimi i tij si individ. Ai ishte njëri i dashur me të gjithë, kudo në Malsinë e Madhe, respektoi fjala dhe puna e tij. Ai ishte një bashkëshort i denjë dhe një prind shembullor i fëmijëve të tij, Enrikut, Kristinës dhe Monikës. Do të ishte gjithmonë një bir i dashur për nënën dhe babain e tij, por edhe një i afërm i kudo gjendur për të gjithë ata që e njihnin. Në asnjë moment nuk ngurronte të mbështeste financiarisht veprimtaritë ndryshme kulturore, artistike, sportive, por edhe politike, kur e shihte se ishin në interesin e banorëve të Malsisë së Madhe dhe më gjerë. Tani është momenti që të falenderojmë edhe ata që ndihmuan në realizimin e kësaj mbrëmje festive. Zotin Aleks Kekaj, faleminderit. E natyrshëm Aleks Kekaj do të bëhej pjesë e Partisë Demokristiane për të zgjedhur kryetar i degës së saj për Malsinë e Madhe në nëntor të vitit 2008. Degën Malsinë së Madhe në të gjitha rastet kam mbështetur dhe mirëkuptuar të gjitha qendrimet dhe veprimtarinë e institucioneve të ligjit të partisë. E bindur që kjo është rruga më e drejtë që ne të bëhemi faktorë dhe të luajmë rolin tonë të pavarur dhe jo të bëhemi vegla të klanëve të caktuara të politikës, fenomen i cili e ka shoqëruar prej vitesh këtë forcë politike. Është momenti të ndahemi përfundimisht nga këto dukuri, duke lënë me njëan keq kuptimet dhe qetëmbetjet, sepse kemi nevojë më shumë se çdo herë tjetër për një realitet të ri shoqëror dhe politik ku të gjithë të bëhemi pjesë fitores dhe jo pjesë humbjes. Duke kuptuar drejt strategjinë e Partisë Demokristiane për zgjedhjet e ardhshme, kemi miratuar dhe vendosur zbatim vendimet e Këshillit Kombëtar për ndërtimin e strukturave të partisë në bazë
në konceptin për të mbuluar çdo qendër votimi me individ cilësor dhe sa më përfaqësues, për të ofruar sa më shumë intelektual, gra, të rinj dhe të reja që kanë vlerat më të mira të zonës. Kemi ndërtuar një shtab pune funksional dhe hap pas hapi kemi punuar të gjithë së bashku për të organizuar degën nga qendrën e bazë. Konkretisht, e raportojmë konferencës se kemi punuar në të gjitha seksionet e në ndegëve, duke zgjedhur drejtuesit e tyre në mënyrë që në zgjedhjet e ardhshme të arrijmë një rezultat sa më të lartë. Ky është një proces që nuk mbyllet në këtë konferencë, por do të vazhdojë edhe në të ardhmen. Sot ne do të zgjedhim organet drejtuese të degës, ku ju me votën tuaj do të jepni mbështetjen për drejtuesit të rinj, të cilët me punën e tyre besoj që në të ardhmen do të çojnë edhe më lart rezultatet e Partisë Demokristiane, duke shpresuar që në zgjedhjet e ardhshme elektorale dega jonë do të jetë përsëri një ndër degët më të mira të vendit. Duke përfunduar, falenderoj Zotin Ndoka, drejtuesit e Partisë Demokristiane dhe të gjithë të ftuarit për pjesëmarrjen tonë në këtë konferencë. Faleminderit. Ardhja në krye të degës së Partisë Demokristiane do të ishte natyrale. Fillimisht do të vijë në krye të rinjve demokristian malesor për të zgjedhur edhe antar i kryesisë së Partisë Demokristiane të Malësisë Malle. Aleksa do të arrinte të ishte edhe antar i kryesisë qendrore të Partisë Demokristiane të Shqipërisë dhe antar i Këshillit Kombëtar. Nard Ndoka, kryetar i Partisë Demokristiane të Shqipërisë, flet për atë çfarë Aleksi solli apo la për këtë subjekt politik. Unë kam pas vite që jam njohur me Aleks Keken, pra vite edhe jashtë e politikës. Kam pas marrëdhënie shoqërore, miqësore, familjare, pra e kemi njohur njëri tjetrin mjaft mirë. Kur unë kam marrë drejtimin e Partisë Demokristiane, Aleksandër Keka sparit është gjithë kryetari i forumit trenor të Partisë Demokristiane dhe me vonë kryetari i degës së Partisë Demokristiane për Malësinë e Madhe. Ruaj një konsideratë dhe një respekt të veçantë për Aleksin, në radhë parë si mik dhe si një njeri me një zemër të gjerë, human, një njeri me vlera, i sjellshëm, i shoqërueshëm me shokët, me miqtë, dhe ndërsa bashkëpunimi në aspektin politik me të vërtetë ka qenë surprizuese, mund të them edhe për mua, për faktin që nuk e kisha njohur anën e një politikanit siç ishte Aleks Keka. Ka qenë ndër organizatorët më të mirë që Partia Demokristiane ka patur, një njeri që i ka njekur zhvillimit politike, që ka marrë pjesë në to, ka qenë prezent në aktivitetet tona politike, në Vlorë, në Sarandë, në Firë, në gjithë aktivitetet që kemi pasur në Tiranë, duke qenë që ka qenë edhe antar i kryesisë qendrore të Partisë Demokristiane. Unë e kam patur një bashkëpandor të ngushtë, madje mund të them, krahun e djathtë në fushatën elektorale të zhvilluar në qarkun e Shkodrës. Për faktin që ishte një njeri me njohje, një njeri me reputacion, jo vetëm për Malësinë e Madhe, për shumë më tepër se aq. Familja ka humbur njeriu në tyre më shtrejtë, baba dhe nana e Aleksit sot e përjetojnë këtë humbje, familja, bashortja dhe fëmijët do të njejnë gjatë humbjen e njeriu të tyre më shtrejtë. Unë vetë personalisht kam humbur mikun dhe bashkëpandorin tim më të ngushtë, por edhe shoqëria kanë humbur një njeri mjaft me vlera. Kontributi i Aleks Kekës do të shtrihej edhe në kuadrin e qeverisjes lokale. Banorët e komunës Kastrat e zgjollën si këshilltar të tyre për t'i dhënë zë problemeve dhe halleve që ata kishin.
gjatë viteve të mandatit si i zgjedhur vendor. Aleksi i përfaqësoi me dinjitet, duke u bërë zëdhënës i mjaft problemeve dhe shqetësimeve, të cilat në mjaft raste janë vënë edhe në rrugën e zgjidhjes, fal edhe kontributit të lënë nga Aleksander Kekaj. Në të njëjtën linjë do të ishte përfaqësimi i tij edhe në Këshillin e Qarkut të Shkodrës, ku ai ishte përfaqësues i komunës Kastrat dhe banorëve të saj. Aleksi arriti të gërshetoj përfaqësimin individual me atë politik, duke i dhënë forcë moralit në institucionet e qeverisjes vendore. Pata fatin që ta njohim atëherë edhe si kryetari i Partisë Demokristiane për Malësinë e Madhe, një tjetër fat pata që me takoj me u marrë me te kryesisht në fushatën e si sot një vit më parë. Pra, si me thanë që arrita me u njohë pathuj se mjaft mirë me Zotin Kekaj, gjëa që u humi ati vetëm nga kjo njohë që e thellë që patë me sidomos gjatë fushatës, më ka bon që të kemë dy herë dhimbje më shumë se sa për të kisha pas vetëm thjesht si bajzan, thjesht si moshë e re, thjesht si një baba mjaft i mirë. Pra, gjithsesi Lex Keka, për si e njofta unë dhe si unë gjithë zona e jonë, pa përfshi në shkallë ma të gjanë, që jashtë njoftë pathuajse në disa rrethet të Shqipërisë, ka shkaktu një dhimje te për të madhe, humja e Lex Kekës, edhe si djali i ri, si baba i ri, si biznesmen i ri, si kryetari i partisë tonë i ri. Pra sinqerisht më duket një humje mjaft e madhe. Tek Aleksi mund të identifikoje shumë lehtë edhe besimtarin e mirë, njeriu që mendonte dhe kontribuonte për të tjerët, për ata që jeta nuk ishte treguar shumë bujare. Nëse do të jetonte, sot nuk do të lejonte të përmendej se ai jepte një ndihmë të madhe për institucionet fetare. Sa ishte gjallë, Aleksi asnjëherë nuk deshi që emri i tij të bëhej i njohur si bamirës apo të dilte në media të ndryshme. Në zonën e Malësisë së Madhe, ku fati e solli të mos jetonte gjatë, por edhe të punonte shumë, ai njihej edhe si angel mbrojtës i shumë familjeve dhe individeve që kishin nevoja të ndryshme. Asnjëherë Aleksi apo Leksi, siç e thërrisnin edhe në afrimitet,